Ky është gabimi që bëjnë njerëzit me syze optike teksa janë duke fluturuar. Së fundmi, një bloger udhëtimesh ka zbuluar një gabim të zakonshëm që bëjnë pasagjerët teksa janë duke fluturuar. YouTuberja Sabina, e njohur mirë si Girls Global, shpjegoi pse personat që mbajnë syze optike duhet t'i mbajnë ato edhe kur fluturojnë në vend që të zgjedhin lentët e kontaktit. E gjitha kjo ka të bëjë me atë se sa i thjesht është ajri në aeroplan, gjë që mund të ndikojë në trupin tonë në shumë mënyra nga sa mund ta kuptoni. Siç shpjegon ajo, ajri kombinuar me lentët e kontaktit mund t'ju bëjë të mos ndjeni as pak rehat dhe të keni shqetësime. Ndërkaq ajo citoi se mos mbani lente, vendosni syze sepse ajri të bën të ndjesh sikur ke ndonjë letër pas qepallave. Kjo do të ndikojë gjithashtu edhe në cilësinë e shikimit tuaj edhe pasi të zbrisni nga avioni, citoi ajo.